parti tjetër. Zonja Tahiri, sa është probabiliteti që të nisë një luftë e hapur politike mes Kurtit dhe Osmanit për dominancë në jetën politike në Kosovë, duke ditur se edhe pa kohë i përfundon mandati zonjës Osmanit, në një kohë që shohim se po bën lëvizje të zgjuara për të bërë faktor dhe eksponent i rëndësishëm i politikës atje? Zonja Osmani në gjithë karrierën e saj politike ka ditur të bëjë kalkulime politike. Do e veqoja kështu, sepse në fakt ka rritur edhe qëllimet të cilat në fakt mund të jenë individuale, po edhe ato shtetërore. Ka qenë një balancim, sepse në qoftë se e shohim, si që thamë në fillim, edhe ju e tha që zotri Kurti ka qenë më kokë fort me faktorin ndërkombëtar, edhe shpesh nuk ka qenë, do thot, fleksibël në vendimet dhe mendimet të cilat ata kanë kërkuar. Dhe pikërisht edhe është pozita e presidentes së Kosovës, po zonja Osmani duke ditur që edhe gjithë bagazhin e saj politike ka pas pro inkuadrimeve apo institucioneve të evropiane dhe politikave të evropiane, ka marrë një balancim dhe faktorin ndërkombëtar ka pasur një derë ku është mund të qaset apo të bisedoj për temat të cilat zotri Kurti i ka mbyllur një temë të tillë apo i ka mbyllur derën faktorin ndërkombëtar. Nga përplasjet Kurti Osmani. Kjo është përplasja. Kë ka mbështetje, kush ka më shumë mbështetje në, më themi, në popullat, në elektorat, duke patur parasysh lëvizjet e fundit? Zoti Kurti ka akoma mbështetje. E para, për arsye sepse është konkretisht do të thonë pjesë institucioneve legislative të politikave vendore, do të thotë konkrete të shtetit të Kosovës, dhe ndërkohë që te neve, do të thotë po dhe si në Shqipëri, roli i presidentit është më shumë do të thotë mund të themi do të thotë ceremonial se sa të politik bërjes. Edhe duke qenë që zonja Osmani në fakt në mandatin e saj të parë ka punuar jashtëzakonisht shumë sepse shihin që ambicet e saj janë që të vazhdojë edhe pas atë që atë se pas përfundimit të mandatit të presidentes të jetë akoma aktive në politikë dhe ka punuar jashtëzakonisht shumë në politikat e jashtme të Kosovës, duke bërë dot televizje dhe takime me shumë aktorë të faktorëve ndërkombëtar dhe të shteteve të Bashkimit Evropian apo dhe të SHBA-ve. Është bërë një konstatim në fakt nga analizat e ndryshme sa i përket situatës politike në Kosovë, ku Vjosa Osmanin citohet se në Kosovë nuk e duan, por ndërkombëtarët e duan. Nuk mund Vjosa Osmani në fakt ja mundsoi të ketë 51% në zotri Kurtit aso kohë para 4 vite, por nuk mund të themi të njëjtën gjë tani, në qoftë se ajo mund të siguroj pikërisht të njëjtën mbështetje siç ka pasur të thot para 4 viteve. Sepse elektorati ka dalë i zhgënjur, domethënë nga veprimi, nuk kanë bërë kalkulime qytetarët kur kanë mbështetur zonjën Osmani, sepse ajo që në bisedimet e para me zotri Kurti ka thënë që unë do jem presidenti e vendit. Dhe kur je presidenti e vendit, nuk do jesh antare politike, asë një subjekti politik. Dhe të gjithë mbështetësit e listës Vjosa, ose listës Guco, partijës Guco, e cila Vjosa Osmani formoj, ata të në fakt janë komplet të djegur politikirë, sepse më nuk e kanë liderin e tyre për të cilin ata dhe tot janë mbështetur dhe kanë besuar fuqishën që mund të ndjekin politikat e tyre të përbashta. Duke qenë presidente, nuk i lejohet as ligjërisht, po as moralisht, të mirët me politika partijake, dhe një gjë e tillë nuk mund të bëjë një rol të tillë as zonja Gërvalla, as zoti Faton Peci, të cilët janë kryetarë të kësaj partie, për të pasur imazhin që mund të kishte të thotë zonja Osmani. Ktu mund mendoj që mund të jetë një kalkulim personal, individual, ku zonja Osmani ka dashur do thotë ketë një rahati në kultukun e presidentes, dhe një gjë e tillë do thotë ka bërë që mos të ketë kokçarje për partinë, për njerëzit të cilët e mbështeten që në fushatën zgjedhore para 4 vite kur ishte në koalicion me zotri Kurtin. Tashmë nuk mund të ketë, mendoj që nuk do ketë në fakt koalicion para zgjedhor, do ishte absurde, se Kosova tashmë ka filluar të selektohet, sistemi parlamentar i Kosovës ka selektuar po thoj se vetëm 3 deri eventualisht 4 parti eventuale, do thotë, të cilat mund të jenë, do thotë, pjesë të garës politike. Tash vetëvendosja duhet ta mendoj ose të bëj një koalicion me Partinë Demokratike ose Lidhjen Demokratike të Kosovës. Me partinë e zotrit Ramush Haradinaj do thoya që ajo ka një rënje me sa e shohim, do thotë, në teren dhe nuk besoj që edhe po të jetë në një koalicion të mundshëm me të që mund të realizojë do thotë edhe atë 51% për të qenë në një qeverisje të mirë, do thotë të qëndrueshme. Sidoqoftë, unë mendoj që edhe në favorin e Kurtit është të bëjnë një koalicion me çfarëdo subjekti politik, sepse në mandatin e dytë domosdoshmërisht do i kërkohet që të krijojë asociacione komunave me shumicë serbe dhe ai në këtë moment do të mundohet të përdorë pikërisht një parti të koalicionit që të lejë do të ndajë barrën e përgjegjësisë që nuk ishte i vetëm ai që do të në mandatin e parë u mundua të mos e realizojë gjë të tillë, po tashmë në një koalicion të tillë ishte do të thotë i pamundur do të thotë shtyrja e mosbatimit të një vendimi të tillë.